Gjatë me vajzat e Miss Universe ishim në Shkodër, vizituam edhe katedralin aty ku bërë dhe shooting i soto, ishim gjithashtu në salon Arba, ku vajzat tona u veshën me fustanet e mbrëmjes, të cilat ishim shumë glamour, gjithashtu dhe make-upi, më pëlqeu shumë personalisht. Vlen për të theksuar që dhe stafi të tyre ishte shumë i përgatitur, te për mikpritës dhe emisor dhe mendoj që kjo është edhe një nga vlerat kryesore të Shkodrës. Me njëherë pas shooting, ne sot erdhëm në kompleksin Dubai, që ne u servirë një koktejl madhështor të për luksos, që të gjithë edhe ushqimi ishte shumë i mirë. Gjithashtu vlen për të theksuar dhe ambientit, dekorimi, ku mbizotronte e bardha, lulet naturale, gjithashtu na ishte shtruar dhe një tapet i kuq në hyrje. Vizita ime në Shkodër ishte realisht shumë e bukur, jemi kënaqur shumë me gocat, me stafin, gjithçka ishte perfekte, arkitektura e Shkodrës njihet për madhështinë e saj, kështu që shpresoj që edhe fotot kanë dalë shumë të bukura. Vizituam teatrin Migeni, vizituam pedonalin, ishte realisht e mrekullueshme, vizituam gjithashtu dhe bashkinë që ishte kënaqësi vërtet e madhe, dhe përfunduam me resortin Dubai, dhe ecja në tapetin e kush, në arboritë. Falenderoj Kompleks Dubai për pritjen. Përfunduam një vizitë dytëtore në Shkodër, në të cilën kaluam shumë mirë gjitha vajzat. Bëm një vizitë të shkurtër në dy prej pikave kryesore të qytetit, në bashkinë e Shkodrës, në të cilën na mikpriti nën kryetari, dhe në teatrin Migeni.
Sot kemi bërë një set fotografik e cila është mundësuar nga salon Arba për make-upin, flokët edhe fustanet dhe më pas jemi akomoduar dhe kemi kaluar mbrëmje në kompleksin Dubai në të cilin gjithashtu kaluam shumë mirë. Mua ishte hera parë në Shkodër, nuk kam qenë asnjëherë, edhe ishte një experience shumë e veçantë. Ikëm tek bashkia dhe u takuam me nën kryetarin, edhe vizituam teatrin një gjeni, që ishte një experience shumë e veçantë dhe më pëlqeu shumë të shikoja një gjë historike dhe me artin në Shkodër. Dhe dua të falenderoj salonin Arba, që na rreguan flokët, make-upin edhe këto fustane të bukura. Edhe duhet të falenderoj kompleksin Dubai për mitpritjen e tyre. Faleminderit.